orët të para të mëngjesit të së njëjtës, studentët e Fakultetit të Arteve të Universitetit Haxhi Zeka nga Peja, bashkë me një pjesë të stafit të këtij universiteti, u nisën për në Shqipëri, gjithsesi në qytetin e Shkodrës, për të dhënë koncertin e tyre të radhës, koncert ky autoriali i profesorit dhe dirigentit Hyseni Mani. Ky koncert, sipas profesoreshës Suzana Jakupit, vjen si rezultati i bashkëpunimit që kanë me Universitetin e Shkodrës. Jakupi gjithashtu na tregoi se me çfarë programi do të marrin pjesë në këtë qytet. Në vazhdim e shumë koncertimeve që kishim brenda qytetit Pejës dhe në disa qendra të tjera nëpër Kosovë, në kuadër të bashkëpunimeve që kanë filluar tash sa kohë mes fakultetit tonë dhe komunës Pejës, faktikisht në këtë rast drejtorisë për kulturë, gjithashtu edhe bashkëpunimit me Universitetin e Shkodrës. Ky është ai lloji i bashkëpunimit tonë. Vitin e kaluar ka qenë me Tiranën, si vjet është koncerti në Shkodër, besojmë që do ta mbajmë edhe në Tiranë dhe të Tovë. Ky është fillimi i bashkëpunimeve me këto qytete. Është një program mikst, themi, mes studentëve dhe profesorëve të fakultetit. Ka disa ansamble të ndryshme që janë të përfshira, klarinet, piano, flaut. Mirë po, kryesisht do të bazohemi në këngët korale, në veprat të kompozitorëve evropian kryesisht dhe kompozitorëve kosovar. Tu e kemi edhe profesorin dhe dirigentin Hysen Nimani, i cili është kryekëput koncerti i tij, por që jemi unë korporu edhe ne të tjerë. Rreth orës 14 arritëm në qytetin e lashtë të Shkodrës, e që njihet si kryeqendër e kulturës shqiptare, e studentët të mahnitur nga bukuria e këtij qyteti mesjetar, sigurisht e shfrytëzuan një pjesë të vogël të kohës për të parë nga afër bukuritë më të cilat shquhet Shkodra. Shumë nga ta, madje bën edhe fotografi. Për studenton Flutura Beqirajn, kjo nuk është hera e parë që vije në Shkodër. Megjithatë, ajo bashkë me kolegët e saj do të dalë për herë të parë para audiencës shkodrane. Jo, nuk është hera e parë, kom qenë edhe herave tjera në Shkodër, po hera e parë që po vim me koncertu, është ndjenjë shumë e mirë. Shkodra është si qytet shumë i mirë, njerëz shumë i kërcëca. Kemi pak emocione, pasi është hera e parë që kemi me performu këtu, po shpresojmë që kemi mja dalë mirë. Koha po ofronte, studentët tashmë kishin arritur në salën Kardinal Koliqi, vend ku do të mbaj koncerti. Ata bashkë me profesorët në krye me dirigentin Hyseni Manin po mbanin provat e fundit. Shkodrano tashmë kishin zënë vendet e tyre e prisnin që koncerti të fillonte. Koncerti nisi me pikën të falem o dhe të kompozitorit Rauf Dhomi. Për të vazhduar me veprat të tjera muzikore të kompozitorve më mënam shqiptar, por dhe të huaj. Vepra muzikore përmes instrumenteve, luajtën edhe Dardanen Albani në flaut, Pat Bargashi në klarinet, Mimoza Pajaziti Dranqoli, Suzana Jakupi e Zana Basha Badivuku në piano. Me duar trukitje të ngrota e të gjata, shkodranët përshëndetëm dhe falenderuan Universitetin Haxhi Zeka për mbrëmjën që u adhuruan. Studentja Rinea Beluli u shprej lumtur që sot u pritën mirë, pasi që si pasaj, ata bashkë me profesorin Imani kam punuar shumë për të ardhur deri këto. Jam shumë e lumtur së pari që jam pjesë e Fakultetit të Arteve në Pej, në Universitetin Haxhi Zeka, se edhe sonte ka qenë një koncert shumë i mirë, kategorisë shumë të lartë, edhe më vjen mirë që na ka jap mundësinë që me mbajtë koncertin në Shkodër. Punën e Nimanit e vlerësoi dhe e përshëndeti dhe dekani i Fakultetit të Agrobiznesit në Universitetin Haxhi Zeka, Nejdet Shala.
Kom orë për me eshiqu koncertin që ka organizu profesori Hysen Nimoni, i cili ka bo një punë shumë të madhe, u pa edhe nga publikut, i cili ke shumë i knaqur, me dorë të rëkitje shumë dhaja dhe ka qenë një punë shumë e madhe nga profesori Hysen Nimoni, se ju e pat me organizu një kord tillë, edhe me profesorë atjerë që kanë qenë nga piano, flauta, e kështu me radhë, është kanë një punë mjaft e madhe, që ka dash një mund shumë të madhe, por profesori Hysen ja ka rritë qëllimi që u padhën nga shikus që ka qenë shumë e mirë pritur. Edhe bashkëpunimi i Universitetit Haxhi Zeka me Shkodrën, me fakultetin që gjindet këtu në Shkodrën, ka qenë i mirë pritur shumë i mirë. I manitur me performancën e korit nga Fakulteti Arteve të Pejës, u shpreh profesori pianos nga Universiteti i Shkodrës, Klevi Gjergji. Kam pas nësinë në sot të shoh një nivel shumë të lartë artistik i korit të Fakultetit të Muzikës të Pejës. Mohon kjo ka qenë shumë kënaqësi për ne. Si koristët, ashtu instrumentistët, paraqitën një përgatitje shumë të lartë dhe një arritje shumë të mirë artistike me veprave përkatëse, pra ne shpresojmë që së shpejti ju kemi përsëri në Shkodër. Këtë koncerte e cilësoj si të suksesshëm, edhe dekanja e Fakultetit të Arteve në Pejë, Mimoza Pajaziti Drançolli. Ne si menaxhment ishim shumë të kënaqur, nga se ishte një koncert shumë i suksesshëm, edhe është prit puna e palodhshme e studentëve, njëkohësisht edhe falenderojmë profesorin Hysen Nimoni, i cili jashtëzakonisht e bën punën në nivel shumë të mirë, dhe normal edhe studentët që kanë një rezultat dhe një punë shumë të mirë. Që puna e ti rezultoi me sukses, e i lumtur që shkodranët e mirë pritën koncertin, u shpreh të jetë edhe organizatori i gjithë kësaj mbrëmje, Hysen Nimani. Ndihem shumë mirë se publiku shkodranë dhe me dlerësu, edhe me dlerësun mirë, kjo është privilegji më i madh ose kënaqësia më e madhe mbas çdo pune të madhe, vjen një lajm i mirë ose një pozitivitet për me punu apo. Siç e patë edhe ju, puna me studentë, i përshëndesë studentët, bëjmë një punë shumë të mirë, edhe janë shumë të gatshëm që të kontribuojnë maksimalisht. Sa i përket skenave të mëdha, vetëm e kena caktuar një orar i cili në fund të muajit ose në pjesën e parë të muajit me 13 dhe 14 maj do të jena në dy qytetet e Sofjes, Bullgarisë më fal, në qytetin Dill dhe në Sofje, që e kena aranxhuar më herët, do të kena një koncert përbashkët me Fakultetin e Arteve, përgjithsisht të universitetin, e cili do të jetë i përbashkët sikur vitin e kaluar, do të kena një koncert në Tetov, kuptohet në Pej e kështu me radhë. Nimani tha se për të arritur deri këto, duhet shumë sakrificë dhe mund, me gjitha të a i shprejet optimist, se më punën e palodhshme të studentëve dhe stafit do të jeni smotare të parë, që Fakulteti Arteve të Pejës të lulëzoj.